Përshëndetje, shikues të nderuar dhe mirë se u gjejmë edhe me provitën e sontme, të cilën do ja dedikojmë procesit të vaksinimit kryesisht, por pa haruar këtu përmendnim edhe restriksionet e reja ose masat e reja si shenjë parandalimit të përhapjes së COVID-19. Ne drejt për drejt në studio kemi dy persona, më sakt doktor Selajdin Mehmedin, përgjegjës në Poliklinikën Qair, dhe njerit edhe Ajshe Krasniqin, e cila është motër medicinale, gjithashtu në shtëpinë e shëndetit, ose më sakt në Poliklinikën Qair, që të dytë janë të inkuadruar në procesin e vaksinimit, por gjithsesi se ekipi provitës, bashkë me kameramanin tonë, si që është edhe Bobi, pjesë e ekipit provitës, ishim në teren ose në Poliklinikën Qair, për të parë drejt për së drejti se si por jedhë procesi vaksinimit. Që përkujtojmë se sot edhe në salën Boris Trajkovski filloi vaksinimi qytetareve, por me vaksinën Sputnik. Ndërkohë që personat mbi 60 vjeç po vaksinohen, mbi 70, më falni, po vaksinohen me vaksinën AstraZeneca. Se si po rjedh ky procesi vaksinimit, ne do të mësojmë drejt për drejt nga të ftuarit tan, por gjithsesi edhe nga kronikat e realizuara ditë më parë. Doktor, mirë se erdhët në Provita, faleminderit që ndatë kohë, erdhët këtu sonte drejt për drejt, edhe për kundër angazhimeve që i patët si gjatë fundjavës, javën e kaluar, por gjithsesi edhe sot. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Po. Jeni përgjec i Poliklinikës në Qair, aty jeni çdo ditë, prej kur edhe filloi vaksinimi i popullatës, më saktë personave më në moshë ose në moshë të shtyer me vaksinën AstraZeneca. Por fillim jeni mjek, si do i kishit komentuar vendimet e sotme të qeverisë për restriksionet e reja, mandej edhe mbytyjen e restoraneve, hoteleve, kështu me radhë, madje edhe shtyrjen ose uljen e orëve për qarkullim ose lëvizjen e lirë të qytetarëve. Do të thotë për 2 orë shtyr. Është, ashtu. Duke pas është e nevojshme, po edhe sipas juve si mjek. Më shifë duke pas parasysh gjendjen momentale të sëmundjes COVID-19, edhe normal numrat të cilat më vetëm janë alarmante në këtë valën e tretë të sëmundjes, mendoj që vetë ishin të pritshme këto masa restriktive. Por nga ana tjetër besoj që ndoshta dhe mund të arsyetohen për arsye se vetëm situata, mos them që shkon nga më e keqja, shifen se sa janë numrat e vdekjeve dhe personave të cilët kërkojnë në hospitalizime e kështu me radhë. Për atë arsye ndoshta mund të themi lirisht se janë të arsyeshme këto masa të cilat janë vendosur. Ajshe, pjesë e personelit mjekësor, pjesë e pandashme dhe mjaftë e rëndësishme, se është e vërtet që mjeku kontrolon, jep, dhe me thënë, informacione, këshilon, e kështu me radhë, por ajo që e vën vaksinën është motra medicinale. Por ju ishit sot edhe, jo vetëm në Poliklinikën Qair, por ju ishit sot edhe në salën Boris Trajkovski, ku mënyrë masovike, ose thënë më sakt, më veç filloj të vjoj procesi vaksinimit edhe tek populata e gjërë, por me vaksinën Sputnik, në ndërko Lus Regjin që thjesht ca sekuenca filmike dhe risa jeni duke folur për ditën e sot me si rodi, qëfar krejt keni për thënë për ditën e para, po jo, të vaksinimit në salën Boris Trajkovski, kemi ca sekuenca filmike, po ju mund të vazhdojnë. Mund vazhdojnë, ja. Më thanën sot, si që cekët edhe ju, filloj vaksinimi me Sputnik në qendrën sportive, dhe më thanën salën sportive Boris Trajkovski. Interesimi ishte jashtëzakonisht i madhë, mirë po dhe organizimi nga shtëpia e shëndetit më bashkëpunim me Ministrinë e Shëndësisë ishte në nivel. Ashtu që kishte interesim shumë të madhë të qytetarëve. Më të më thanë që nga hyrja e qytetarëve, më thanë mënyrë të organizuar, po më thanë nga hyrja e qytetarëve, ku plëconin, më thanë pëlqimin për vaksinim, dhe i ditërit aplikimit, ku tha që është motra medicinale është një pjesë shumë e rëndësishme në këtë lëmi. Më thanë në kishte persona gjitha moshave, por me profesionet të caktuara. Po, kishte, më thanë, të gjitha moshave, kishte, më thanë, edhe nga gjitha qytetet e Maqedonisë, të cilët erdhen dhe u vaksinuan. Po, ne do të ndalemi gjithsesi edhe nga këndvështrimi juaj për të trajtuar temën e vaksinimit. Të shohim, doktor,
në poliklinikën Qajir, po edhe në punkte tjera, po jo edhe në poliklinika tjera, po vaksinohet populata me mosh të shtyrë ose personat mbi 70 vjeç, por me AstraZeneca. Si po rjedh ky proces tashmë ka 4 ditë më duket nëse nuk gaboj, që po vaksinohet populata. Dhe më thonë ashtu si që edin të gjithë me 31 mars filloj vakcinimi me vakcinën kunder koronavirusit me vakcinën AstraZeneca. E datë në pikën e vakcinimit në poliklinikën Qajr, po të njëtë në kohë dhe në dy pika tjera në poliklinikën Janë Sandanski dhe në poliklinikën e Bukureshtit. Te poliklinika e Qajrit, më thonë, po të ishe rrjedhshmëria e vaksinimit është pa kunje farë problemi, dhe vetë e patë që jemi të organizuar në atë formë që të kemi një repart të veçantë ku do të vinë pacientët për të vaksinuar. Normal, nga hyrja ka të vendosur atë tabela me shigjeta si u të rëfis apo se ku është punkti ose pika për vaksinimit. Ku ndodhe punkti që ta kenë më letë ato për të gjetë vendin ku do të vaksinuar. Normal janë marrë të gjitha masat para prake për të rjedhë në procesi i vaksinimit ashtu si duhet, si pas të gjitha protokolleve të cilat janë të parashikuara nga Ministria e Shëndetësisë. Rjedhshmëria është, më thonë, shumë e mire dhe e pritshme, duke pas parashysysh faktin që në këto 4 ditë të vaksinimit, mund të them që dikund parafërsisht deri në 90% e atyre të cilët paraprakisht janë të regjistruar në përmjet sistemit termini im, kanë ardhë për vaksinim. Sa për ilustrim, ne kishim të thotë në ditën e parë të caktuar si pas termini tim, dikund 133 persona. E sa prej këtyre personave erdhën dhe vaksinuar, duke marë parasysh gjitha ato informacionet që pëj marim dhe dilema që kemi për AstraZeneca, ne do të nalim edhe më fond rreth eventualisht efekteve ansore të kësaj vaksine, të cila si pas statistikave nuk janë të mdha, por me gjitha të ju e një mjek do ishtë komentoni ato. Te ne, jo vetëm ditën e parë, po dhe ditë të tjera në vazhdim, mund të them që parafërsisht diku 126 pacientë shembul në ditë tjera kanë qenë të caktuar si pas sistemit terminim, dhe nga ato, ditën e parë kanë ardhëm dikun në 90 persona. Që do të tëtë kjo se... Që do të tëtë se kjo është një numër i mjaftushëm, apo një numër i mirë që kanë ardhë të vakcinohen, prej tyre, më thonë pjesa e tyre që nuk janë vakcinohen, du të kemi parasysh se personat janë në moshë dhe normalë. Informimi i tyre ndodhë në përmjet telefonave, porosis, i ledzojnë, nuk i ledzojnë. Mos t'i ledzojnë, ose mund shembul që numri i telefonit tjetë i ndonjë tjetëri personi, një pa po dikush tjetër. Po mund t'ken edhe dilemë dhe zendis janë vendosën. Po, ndoshta edhe një pjesë e tyre mund t'ket dilema se a të vakcinohen me vakcina cilët. Një pjesë e tyre nëse nuk gaboj janë këthyre nga vetë mjeku, pasi që është marra anamneza, po për këto detaje do vazhdojmë të shopim tani qëfar thot drejtori shtëpisë të shëndetit Shkup, zoti Besim Koka, nga i cili dhe me thënë morëm edhe ca informacione rrëth gjithë këti procesi. Regji? Shëndetje së vdje, urime për emisionin, si gjithmonë jeni në gëdhishmëri dhe jeni të pregatitur gjithmonë që të kontribuoni për populatën në shëndetësisë, sektorin e shëndetësisë. Më do nësot jemi të në poliklinikën e Qajirit, ku është njëri ndër punktet të cilët bëhet vaksinimi i populatës. Gjithashtu punktet tjetër është edhe në poliklinikën e Bukureshtit dhe në poliklinikën e Janë Sandanskit. Më do në tre punktet bëhet zhvillohet dhënje vaksinave. Dhe, si që dini, do me thonë, populata mbi 77 vjetë për momentin, në këtë periud, me thonë, bëhet mbi 77 vjetë populata, dhe do mbaron deri me 56, më duket, prill. Pas asaj, do fillon populata mbi 70 vjetë. Me thonë, prej 70 deri në 77 vjetë. Që që fazën pas fazën, me thonë, do vazhdojmë deri në vaksinimin e gjithë populatës. Do me thonë,
Tash morëm informata se shumica e pacientëve të cilët janë të caktuar me termini im, janë paraqitur, një pjesë e vogël nuk është paraqitur dhe s'ka pasur asnjë problem edhe në ditën e djeshme edhe ditën e sotit. Kështu që vaksinimi vazhdon me sukses dhe pa asnjë problem. Vlen të përmendë se saktimi i terminit im është në bazë të paraqitjeve të cilët janë bërë në aplikimin e në fashën e Ministrisë së Shëndetësisë. Në bazë të atij aplikimi, domethënë kërkojnë qytetarë nëpërmjet të mjekut AM, domethënë ju ose thirrën në telefon ose ju dërgohet porosi që ju caktohet termini se kur duhet të vinë të vaksinohen. Kështu që deri në momentin kemi pasur një komplikim dhe vazhdojmë me vaksinimin e ditët e ardhshme. Ti përkujtojmë shikuesit se me vaksinën AstraZeneca, do më thënë janë duke u vaksinuar qytetarët tanë. Cili është komenti juaj pas gjithë atyre komenteve, do më thënë, ose ja që Gjermania ndaloj, do më thënë, përdorimin e kësaj vaksine, Kanada spaku për ata të moshës 9-10 vjeqe, e njëta pëndodh edhe tek ne. Eventualisht, deri tani patët apo jo efekte negative? Për momentin nuk kemi pasur efekte negative. Ne dje ishim me zbashku me Ministrin e Shëndetësisë, ishim në Poliklinikën e Janë Sarnaskit dhe vizituam dhe pamë se si po zhvillohet vaksinimi dhe qartë tha Ministri se do me thonë edhe ne si shtetë do e bëjmë vaksinimin e populatës mbi 60 vjetë. Për momentin, derisa nuk ka informata më të sakta, do me thonë pritjet nga institucionet relevante të Unionit Evropian që si do marrën ata veprime, do edhe ne do bëjmë ashtu. Kjo ishte deklarata dje ministrit, do me thonë për momentin aq kemi informata, kështu që edhe ashtu ne këtë periudhë vaksinojmë pacientët mbi 70 vjetë, kështu që nuk, për momentin nuk i kemi ato probleme, pastaj në periudhën e ashme do ketë edhe qëndrimet e institucioneve relevante dhe gjithashtu besoj që do miret edhe vendimi edhe tene. Cile është procedura, do me thonë, kur vjen pacienti ose qytetari vendos të vaksinohet? E dim se është vaksina në bazë vullnetare, do thotë askush se ka pacientët të vaksinohet, por është zgjidhje vullnetare. Eventualisht i jepni udhëzime apo jo, se çfarë duhet bëjnë pas vaksinimit, edhe më sakt eventualisht, të mos dash zoti, po ja, do një efekt negativ, ku duhet drejtohen, si të veprojnë? Më thonë, jemi të organizuar këtu në gjitha poliklinika që bëhet vaksinimi. Më thonë, së pari pacienti paraqitet në punktin ku jep një deklarat që është vaksinimi vullnetar, pastaj bëhet kontroli i mjekut, mjeku e pyet pacientin a mos ka pasur një probleme, alergji ose sëmundje të ndryshme, dhe pastaj bëhet vaksinimi. Më thonë, qytetarët informohen për gjitha informacionet se shka duhet i din dhe ata për momentin mund të vendosin edhe mos ta marrin nëse nuk janë të kënaqur me atë dhe më thonë kjo është gjithsesi është vullnetare po dhe thashë edhe më herë se një pjesë e vogël e pacientëve edhe nuk janë paraqitur në vaksinim. Kjo i bie që ata vendosin vetë. Po, kanë qenë dilemë ose nuk kush e di. Ata kanë gjasë afraft të vaksinohen nëse veç e ndrojnë mendjen. Nuk e di atë pjesë, ata duhet ta shohim më tutje, si do bëj. Po besoj se po prapë them se duhet të janë ministri i shëndetësisë është relevante dhe ata duhet të japin informacion. Në sa ndrime punojnë këto punkte? Punohet punkte në dy ndrime. Çdo punë nga 120 vaksinime bëhen në ditë, të secili punkt, do të thonë në tre punkte bëhen diku 360 pacient në ditë. Sa më herët nuk jeni mjek, por jeni menaxhues, do të thonë i shtëpisë së shëndetit, eventualisht ndonjë paraqitje të ndonjë simptomi alarmant tek ata persona të cilët janë vaksinuar, ku të drejtohen, ju lutem, edhe ndihma e shpejtë është këtu, sa ndihma e shpejtë, domethënë do u del në ndihmë, eventualisht tani mos krijojmë panik, po ja që shumë qytetarë ndoshta edhe pse kanë prolonguar vaksinën ose anuluar kanë dilema. Domethënë edhe vetë ne këtu jemi të organizuar në rast se paraqit një problem këtu brenda për momentin, domethënë jemi përgatitur që të intervenojmë. Por gjithashtu në poliklinikën e Çajrit, edhe në poliklinikën Janë Sarnaskit, po edhe në poliklinikën e Bukureshtit, do të thonë ka punkte të ndihmës së shpejtë. Në rast nevoje janë ata në njëtin objekt dhe mund të intervenojnë. Po nëse ka ndonjë reaksion pastaj brenda natës ose ditëve në vim, domethënë
Janë kujdestarit në për poliklinikat që janë 8 kujdestarit në poliklinikat e qytetit, mund të paraqitet nga ty ose në telefonin 994 të ndihmë shpejt dhe besoj që do ju dalim në ndihmë shtetar. Cilat janë, domethënë, obligimet e mjekut, çfarë është ai pyetësor, çfarë kreti pyetni dhe si e realizoni vaksinimin? Doktor? Përshëndetje, mirë se erdhët. Më thonë, tu kryhet vaksinimi për momentalisht për personat më të moshuar, pastaj do të vazhdojmë sigurt edhe me moshat më të reja dhe grupe tjera të cilët janë planifikuara. Për momentin vaksinimi shkon gjithçka në rregull, nuk kemi pasur efekte anësore deri më tani tek asnjë pacient dhe kemi një si pyetësor të cilën e plotësojmë para se të fillon vaksinimi. Domethënë, pyetën disa pyetje pacientët të cilët duhet ne të jemi të sigurt që janë shëndoshë mirë dhe pastaj domethënë vazhdon apo jo vaksinimi. Për shembull, s'pari herë duhet kemi informata, domethënë a janë shëndosh dy javët e fundit, a kanë simptome Covidit, a kanë domethënë temperaturë, kolitje apo ndonjë simptom tjetër që është si simptomi Covidit apo nuk ka. Nëse nuk ka, vazhdojmë domethënë me pyetjen tjetër, a kanë ndonjë reakcion alergjik për ndonjë barnë apo për ndonjë vaksinë që kanë marrë më herët. Atë nëse edhe ajo pyetje domethënë është negative, që nuk kanë pas asgjë, atë vazhdojmë domethënë me pyetjen a kanë marrë ndonjë vaksinë tjetër brenda muajit, domethënë sigurisht kanë marrë vaksinën gripit apo ndonjë vaksinë tjetër që kanë pas të marrin, nëse nuk kanë marrë asnjë prej atyre, domethënë pyetet gjithashtu edhe a pranojnë ndonjë terapi antikoagulante. Nëse pranojnë terapi antikoagulante apo nëse kanë ndonjë alergji, domethënë pritja pas vaksinimit është 30 minuta, kurse te persona tjerë që nuk kanë alergji apo nuk pranojnë ndonjë terapi antikoagulante, atëherë pritja domethënë pas vaksinimit është vetëm 15 minuta. Të rinë në observim pas pranimit të vaksinimit. Te gratë shtatzana gjithashtu, domethënë nëse janë shtatzani nuk preferohet vaksinimi momentalisht. Domethënë tek kjo vaksinë çka mirë tash. Dhe gjithashtu, domethënë ka në pyetje dhe a janë gjithanse. Domethënë gratë çka vinë. Kjo kategori nuk nuk është nuk ka nuk kemi ende informata më të thellësishme, mirë po në vazhdim sigurt do të dalim edhe me ato informata. Ja, pra shikues të nderuar, nesërisht të kthehemi në studio, bashkë jemi me doktor Selahidin Mehmedin, përgjegjës në Poliklinikën Qajir dhe motrën medicinale Ajshe Krasniqi. Me të dy po flasim tash se si po rrjedh vaksinimi me AstraZeneca, si sidomos në punktin në Qajir, por doktor, ju lutem, ju e ndëgjuat edhe drejtorin, po ndëgjuat edhe kolegun e juaj, mjekët, për ca këshillat të cilat i dhanë për mes mikrofonit ton, por do doja ju drejt për drejt në studio një sqarim rreth vaksines AstraZeneca. Po thoni edhe për fatmiren dhe s'ka, do me thënë, komplikime nga ta personat të cilët janë vaksinuar me vaksinen AstraZeneca, por ju në iso dhe qatë dhëna dhe një krahasim ose thënë më saktë qëfar eventualisht mund ndodhë nëse vaksinohemi me këtë vaksin, sepse këto informacione kësha dash na i sharoni, se shumë kush ndoshta për shkak të dilemës ngurojnë të vaksinohen, edhe për kundër faktit se benefiti është shumë shumë më i madh nga vaksinimi se sa nga anulimi i vaksinës. Indikacioni dhënjes së vaksinës AstraZeneca sipas udhëzimit që jep domethënë edhe prodhuesi është që të jepet mbi 18 moshën mbi 18 vjeçar. Mirë po, të ne, dhe më thënë, vendin tonë si pas shkohet si pas planit nacionali, cili është i përpiluar para prakisht, që të mbulohen moshat më të shtyra, realisht moshat mbi 70 vjeqë. Tash, ashtu si që e deklaroj edhe drejtori, dhe më thënë, fillimisht është ajo grup mosh mbi 77 vjeqë, pastaj do të ullet më tutje, dhe më thënë, në 70, në 60 vjeqë. Normal, ndoshta edhe ajo pjesa që më është bërë publike si rekomandim nga Ministria e Shëndetësisë që vaksina AstraZeneca të jepet mbi moshën mbi 60 vjeçare, mirë po kjo është bazuar më shumë në rekomandimin e Agjencionit Evropian të Barrave, EMA,
e po cila... Po se zakonisht edhe vendi jonë, si vendet e tjera, veprojnë bas të dhënave dhe në bas asaj se qëfar bëjnë edhe vendet evropiane, ma dje edhe qëfar sugjeron organizata botërore shëndetësisë ma mermenja. Ashtu, po, normal, e vërtet. Mirë, po, duke u bazu në të dhënat klinike, do të benefiti i pranimit të vakcines AstraZeneca, e të i kalon rezikun për vetëmi fakt që në raste shumë të ralla ka pas dhe thot reakcione ansore apo të padëshirueshme ose të themi edhe komplikime të tipit të qregullimeve të koagulacionit të gjakut ose një form të trombocitopenis ose uljes të nivelit të trombociteve në gjak. Mirë po, deri me 22 mars janë publiku disa të dhëna ku në rreth 9.2 milion njerës të vakcinuar nga vakcina AstraZeneca janë referuar dikon 44 raste me kësi problematika, që do të thotë se numri është shumë i vogël në krahasim me atë se sa vakcinohen. Duke bën një krahasim të thjesht me këto raste, do të thotë problemet me koagulimin e gjakut edhe me trombos në kushte normale, apo të themi në popullsi normale, po thuj se janë të përafërta të dhënat në krahasim me këtë që personat e kanë pranu vakcinën AstraZeneca. Që do të thotë janë referenca shumë të vogla të atyre që kanë pasën probleme, them, apo efekte ansore ose të padëshirueshme. Disa raste, këto ndryshime apo këto qregullime të koagulacionit të gjakut... Se po ndodhen edhe valë, ndodhen nga vaksinime apo jo, ose shkak mund tjetë vaksina, se edhe këto është një dilemë, doktor? Shife, në rastet të raportuara, ka pas në moshën 55 vjeqare, dhe atë femrat kanë qenë mësë shumë ti në këtë grupë, që do të thotë se duhet të pritet ende më tutje të bëhen studimet të mirë filta që të vërtetohet sakta është faktar vakcina AstraZeneca për problemet që i cekëm më herat. Në regull, a që shkojmë me juve motra medicinale është ajo që duhet gjithë dëherë tjetë e vusqeshur, ti ndëgjënë, thë ndështë të ndënjere edhe thjesht duke vusqeshur, apo duke i prekur pak, si të mos më të moshuarit, më të dashurit të ndëme thënë, diri sa ata vaksinohen. Ne bashkë do i shofim edhe ca personat të cilët vaksinuan, morën vaksinën dhe dalohe frika ose dilema deri sa ullën, deri sa vaksinohen dhe ato 30 minuta, 15 minuta deri sa fritnin eventualisht ndë një efekt. Si e kishe përshkruar ti një dit pune ose këto dit që ishe e angazhuar në këtë drejti? Dhe me thonën, kemi edhe ashtu rastet të cilët dhe me thonë hamenden me të marrin vaksinën apo kanë frikë, mirë po pjesa jonë është dhe me thonë të qetësojmë ata, të ju të regojmë se efektet ansore e vetëme që mund të jetë, dhe me thonë mund të kenë vetëm imitim të sëmundjes, dhe me thonë dhimbje të krahut, dhe me thonë me shpjegimet e tona arim të i bindim, dhe me thonë që është nuk është ashtu si që ata e mendojnë apo si që dojnë portalet dhe ashtu mendojmë t'i bindim në vakcinim. Rolli motrës është, dëmë thamë, ruajtja, keni kujdesat ruajtja dhe vakcinës zingjirit të ftoht, nga se ajo shumë e rëndësi, ato janë në përkujdesin e juaj vakcinat? Po, në përkujdesin e motrave janë, dëmë thamë, në përkujdesin e observimi i vakcinave, apo i zingjiri ftoht që e cekët, është në përkujdesin e motrës, dëmë thamë, se cila vakcinë ruhet në temperaturat të ndryshme, dhe me thanë Sputniku ruhet në temperatur minus 18 grad, ndërsa vakcinat e tjera, dhe me thanë AstraZeneca 2-8 grad, dhe me thanë me gjdo dit shkruhen temperaturat në listat të veçanta, dhe ato, dhe me thanë, në kontrolohen në gjdo 2 orë, dhe me thanë është një pjesë shumë e rëndësishme, se si ruhet vakcina, dhe me thanë dhe derit e aplikimi në muskulin deltoid. E pa. Shkojmë të një, të shofim dhe bashkë sërisht spaku unë për jetoj momentin kur ca të moshuar u vaksinuar. Regjine, se jeni gati, shkojmë me personat e vaksinuar, nëse të nëmësak si shtomin e në gjuën e gazetaris me anketën.
Zotni vendosët me u vaksinu? Po vendosëm, që vëjmë tani, kretë dë vendosën. A ma thonë se gjakun guroset, pe asaj frigohemi, se a ju eshe ka qenë të 2016 të e nisi në kardiologi zemrën, si u bëja korona, neve nuk mund të shkojmë të kontrolohemi. Një po, ama ju sugjerojmë u vaksinu? Po, sugjerojmë. Shkoni ashtune. Do të kontrolloj mjekë. Do ju kontrollojnë, do ju marrin anamnezë edhe, pastaj ju tregojnë po? Po. Po ju keni vendosur. Po na vendosë vendon tani, ç'të bëjmë? Ama po të bëhet ndonjë gjë, ne ve skemi as po mi, unë atë kam burrat e vëllat tre. Po. Shumë edhe mjekë, do ju kontrollojnë, dhe do vendosin ata, po ju personalisht vendosët? Ashtu, e vendosëm, neve ç'të bëjmë? Skemi çare tjetër. Mund të fshihemi. A mund të largohemi atje? Nuk mundem të reskiroj aty gjë. Ju faleminderit dhe me shëndet. Jo, jo, urnoni tani. Pak jemi nën presion. Nën presion jemi pak. Edhe po. Si të gjithë, edhe zdim çka të folim, zdi çka të folim. Tani mëte kus miris. Një mëte kus miris. Simptomi në... Nishton? Nishton. Boret. Pak stres ke, e? Këtu do pritëni, po, tash mi e ku jo... Këtu tash e ka një avdit, është për pacientët në bishtë 77 vjetë. Po, edhe deri sot nuk kemi pas asë një komplikim, dhe në dje është po vaksinimi sot. Da! Po pres për të bërë vaksinën, do e marë tani. Mjeku më tha të vaksinohem, por edhe unë po duat vaksinohem, se jam lodh nga kjo gjendje. Letë përfundon më gjithë shka, sepse vaksina për këtë është, për të parandaluar smundjen gjise, ndërsa të tjerët çfarë doin le të bëjnë. Unë për vete po vaksinohem edhe mezi se po pres. Ata një kasë jam prapë jashtë, o valjugo, shfaqëm kako, në mishta koha, kësi bolin, o në gripi, nuk e bolisht, po kjo prima, si ata ka të vaku shfaqëm. Unë këtë e kuptoj si një punë e rëndomt, ashtu si që kur jam i sëmur që pi lache, ashtu edhe po e marë vaksinën. Mbas organet kompetente thonë duhet të vaksinohemi, po e marë pra vaksinën. Se di pse analizojnë kaq shumë, unë e dëgjoj mjekun, por secili ka mendimin e vet. Jafra, sërish të kthehem në studio, patët që çfarë të shihni, patëm persona të cilët erdhen me plot dëshirë, por me dilemë, me frikë, se çfarë do të ndodhë. Patëm persona të cilët thanë se nëse veç kompetentët kanë vendosë se duhet ne të vaksinohemi, atëherë po vaksinohemi dhe zonja tjetër e tretë tha, me zize po prese, jam lodhë duke pritë përfundoj kjo gjendje, beson se me vaksinim do të kalon. Si e komentoni ju këtë? Dhe me thanë, çdo ditë shofmi kësi raste, dhe me thanë, dikur që me zi pretë të arindirit e vaksina, dikur që vjen me hamendje të amara po jo, dhe me rastet konkrete që i pam aty. Mirë po, mënyra e vetme për ta shpëtuar nga kjo situatë, dje se është vetëm vaksinimi. Më thanë, gjitha epidemi dhe pandemit që kanë ndodhur në botë, gjithmonë janë kaluar me vaksinim, apo me imunizim të popullatës. Më thanë, nuk duhet edhe shumë të amendemi, mirë po kur në arrinë në vaksinat dhe numri i duhur për qytetarët, të vaksinohemi, që të t'i kalojmë këtë luftë të cilën jemi tani. Doktor, pas kësa ankete... Ndeshat të ndëllidhem pak në insertet e fundit, normal më shoftë që ka besim të personeli mjekësor, dhe thot ajo është një pozitivitet edhe ka bindje të personat cilat vinë më vaksinu, që duhet të pranojnë vaksinën. Më thot me gjdo kusht kishte personat cilat insistojshin që të registrohen para prakisht, për pastaj të vaksinuan. Normal, gjdo herë, për gjdo send mund të ketë skeptik njerës cilët ndoshta mund të kenë mendime të nuk e ditash, ndoshta mund të... është e drejta, jo rasisht nuk është obligative, apo jo? Absolutisht. Se për ndryshe do të ishte obligative si vaksinat që janë në kalendarin. Në kalendarin e imunizimit. E imunizimit, aty s'kemi qëfar dojmë, duhet fëmijët i vaksinohen, dhe po kjo është në aspekt dhe... Kemi pas përvoj edhe me vaksinat tjera, deri më tani, si për shemull me vaksinën kundër morbilit. Po, edhe aty kishu shpallë. Edhe aty kishte shemull gjendjet epidemis, mirë po, prapë se prapë kishte personat cilët edhe atë vaksin e kundërshtoshin. Du të temë print, përshka kësa i epet të fëmit. Edhe këtu besoj që gjdoherë ka pas edhe do të ketë personat cilët ndoshta mund të ketë dilema, mirë po,
E drejta atyre. E drejta atyre është ne mund të bindim edhe më vjen. Do bëhet nga vaksinimi e tani ja do vendosin apo jo? Më vjen mirë që ka persona, ka pacientë cilët janë të bindur se vaksina është gjëja më e mirë që. Megjithëse e pata hasa në pacientë të cilët i ktheu vetë mjeku se pas marrjes së anamnezës doli se domethënë ka problem ose shpesh ajo pyetja po e din edhe ju pyetësori më mirë se unë, po edhe unë nga ajo çka e pashë lexova dhe ndëgjova, nëse vetë që marrin antikoagulant ashtu i thon. Po, ashtu. Domethënë është diskutabile. Në cilat raste mjeku pasi të merr anamnezën e kthen se thot, domethënë mund të kesh eventualisht komplikime. Cilat persona nuk guxojnë përveç grave shtatzën edhe fushnjëve. Tash për tash. Do thotë edhe ajo është si themi si kontraindikacion i dhënjes së vaksinës. Në ato raste kur personat kanë një anamnezë të alergjisë ose alergji të vrushme, si shok anafilaktik, nga doza e parë e dhënë, do thotë nga substanca aktive e dozës së parë të dhënë, ose nga ndonjë komponent tjetër përbërës e vaksinës. Atëherë, në momentin e dhënjes së dozës së dytë, nuk duhet të jepet. Duhet ti propozohet apo duhet të jepet në ndonjë formë e vaksinave të tjera. Do thonë, edhe kjo gjendje duhet të rishqyrtohet, se a mund të jepet fillimisht vaksina doza e parë e AstraZeneca-s, më pastaj ndonjë në prej të tjerave. Mirë po, në qoftë se ka reaksione alergjike të tipit më të rëndë, atëhere dozën e ditë nuk do ta japim. Ndërsa sa i përket pjesës terapisë antikoagulative, udhëzimet tregojnë që nuk duhet, do të thonë mund të jepet vaksina, mirë po nuk duhet të ndërpritet terapia. Do të thonë vaksinën lirish mund të aplikohet, mund të jepet, por duhet pacienti apo personi të vazhdon me terapin e regullt. Vetëm edhe diçka desha të ndërlidhem. Ndërsa, nuk preferohet që të jepet në formë preventive terapia antikoagulativ. Rego, është pyetje për cilën do me të ndoja t'ju pyes për të famshin aspire. Një mjeke kolege juaj nga Gjermania jep një sugjerim dhe tregon se si ata para dhe pas vaksinimit konsumojnë aspirin. Tek ne nuk kam dëgjuar të një mjek që e sugjeron këtë, ose i thot, edhe këtu jam edhe unë them drejten dilem, mjekët kolegë të juaj jenë nga jashtë thonë se për preventiv duhet një aspirin një qinshe, për derisa këtu endes kam dëgjuar mjek se thot para vaksinimit ose pas. Doktor, ose atë dëgjën një mjekën, pas të i mund të apëjmë ashtu. Regji, zonja Savriet, lutem. Intervistën e radhës. Përshëndetje, e dashur se i dje, uroj që t'ju gjemi shëndetë mirë, si ju dhe qytetarët në Maqedoni. Ne këtu në Gjermani jemi në një pozicion, po e quaj vendimtar, përsa i përket vaksinimit, e kemi hequr AstraZeneca nga tregu për faktin e disa komplikacioneve dhe efekteve anësore që kishte tek moshatarët 9-60 vjeç dhe kufiri moshor ka mbetur vetëm për ata që janë mbi 60 vjeç. Ne si Federata e Mjekëve Shqiptar në Europë që në fillim të vitit, pra që në janar të 2021-shit, jemi mobilizuar për të kërkuar ndihmë për te kontratave COVAX tek Bashkimi Evropian për sigurimin e vaksinave efikase për vendet shqiptare. Pas tre muajësh negociatas dhe telefonata që kemi pasur me kabinetin e presidentes von der Leyen, kemi marrë dhe një përgjigje zyrtare, kur na premtohet një detajim e strategjisë se si do bëjmë vaksinimin në formën e ndihmës për vendet me të ardhurat të pakta, siç është Maqedonia, Kosova apo Shqipëria. Doktore, shtatë se në Gjermani mbi moshën 60 vjeç që personat vaksinohen me AstraZeneca. Po, qëndron ende kjo? Se tek ne ju e dini se ne tani edhe qytetarët e rëndom të kanë filluar të vaksinohen me AstraZeneca. Do të thotë, është e sigurt apo jo kjo vaksin, doktoresh?
studimet klinike të cilat për fatin e mirë janë të shumta mbi AstraZeneca vërtetojnë që efikasiteti i kësaj vaksine shkon deri në 85%, kështu që nëse qytetari Maqedonas shqiptar ka mundësinë që ta marrë si vaksinë dhe është mbi 60 vjeç, unë do e rekomandoja si mjekë sepse është një vaksinë e sigurt dhe që tolerohet mirë. Rego, do me thënë, besoj që të gjitha ta qytetarë që janë ende në dilem të marim apo jo këtë vaksin, do shta kur do ju dëgjojnë edhe juve do e drojnë mendjet. Doktoresh, pak pare se të fillojmë në bisedën të incizojmë, do me thënë, bisedën më treguat nga dritarja juaj se si sidhen qytetarët Gjerman derisa presnin radhën për të testuar. Tani, do improvizojmë, nuk kemi kameramane as ju asun, por dhe kësha dashur një qik ndalimi se sa Gjermanët ose qytetarët e Gjermanisi respektojnë regullat. Mund të këtë një prap kamerën si parës, parës e të filloj? Pa tjetër me kënajsi, për fatin e mirë, qëndra e testimit falës këtu në Gjermani është mu përbal dhe klinikës ime, kështu që kam mundësin që prej dritarës e klinikës tua të regoj. Pra të përndohë të? Kjo është qëndra në formën e një tende e cila është improvisuar në mënyrë të tillë që sa më shumë qytetarë në një kohë të shkurtër ta marrin testin falas. Kjo është rradha e qytetarëve që për fatin e mirë i respektojnë rregullat e distancës dhe të higjienës, siç e shihni, edhe pse është një shesh i hapur, përsëri të gjithë kanë maska të mbrojtëse dhe presin me durim dhe me shumë qetësi që të vijë rradha për ta marrë këtë testim, sepse rregullat e fundit që kanë nxjerrë Gjermania mbi karantinizimin tregojnë që qytetarët të cilët janë në marrëdhënie pune ose nxënësit e shkollave duhet ta marrin 2 herë në javë testin dhe të dalin negativ në mënyrë që të vazhdojnë aktivitetin. Do të thotë 2 herë në javë do vazhdimisht testohen dhe këtë rrëmuj këto ju e keni pamje të përditshme si duket apo jo? Po, është në një gjendje, është një gjendje e natyrshme pothuajse për ne, sepse kur bëhet fjalë edhe për një testim falas, patjetër që rradha e pritjes është 2 fish ose deri në 10 fish më e gjatë sesa nëse qytetari duhet paguante nga xhepi. Doktoresh, kthehemi sërish tek letra e hapur, domethënë të cilën ju drejtuat dhe kërkuat ndihmë nga institucionet e Bashkimit Evropian, domethënë që të donojnë edhe vaksina falas. Krahas atyre që i bëjmë ne si shtetë, u fut këtu edhe Maqedonia, Iveriot apo jo? Apo vetëm për Kosovën edhe Shqipërinë? Se kemi ne mjaftë shumë nga Maqedonia që janë pjesë e federatës së shoqatëve të mjetë. Shumë e vërtet, për ne nuk ka asë një diferencim ndërmjet Maqedonia, Iveriut, Kosovës o Shqipërinë, të gjitha vëndet shqiptare janë vëndet shqiptare, kështu që pa tjetër që në letër është përfshirë Maqedonia e Iveriut si përfituese e mundshme e vaksinave të cilët mund të sillen nga bashki, direkt nga bashkimi evropian e theksojmë në kuadrin e një ndime, sepse sa përket përpjekjeve qeveritare për ta realizuar ajo shkon përmes kontratave COVAX dhe për fatin e keq kanë punuar deri tash më. Po, domethënë ne shumë vonë si shtet filluam të vaksinohemi. Eventualisht kur mund të presim ato vaksina? Këto janë kjo është pikat dhe detajet të cilat akoma mbetun për të detajuar, siç e thotë edhe zonja von der Leyen, pra presidenti i Bashkimit Evropian, por kemi marrë edhe feedback-un po e quajë që kjo letër ka pasur një efekt shumë pozitiv sipas kabinetit që pas letrës së 21 vendeve evropiane me përfaqësuesit e mjekëve shqiptar në Europë, vetë kabineti është mobilizuar që të marrë në telefon dhe kontakt direkt me qeveritë përkatëse të vendeve shqiptare. Për ne kjo ishte fitoria kryesore, të tregojmë që edhe pse jemi vende të vogla dhe me të ardhurat të pakta ne kumkulim për të drejtat tona si pjesë e Bashkimit Evropian. Si qytetarët atje reagojnë sa i përket vaksinimit? Janë të gjithë për të vaksinuar ajo dhe nga ana tjetër pas vaksinës duhet ende të zbatojmë rekomandimet e mjekëve që të mbrohemi, që të zbatojmë këto rekomandimet mbajtjen e distancës, maskën, jo socializime, kështu me radhë?
qytetarët, jo vetëm në Gjermani, por në gjithë Europën, kanë me të drejtë frikrat dhe skepticismin e tyre për sa i përket vaksinimit, prandaj edhe nuk mundet të jepet kjo vaksin me detyrim. Është ishte shkelje të drejtave të njeriut, po i quajmë të detyronim gjithë popullatën të vaksinohesh, kështu që ata të cilët janë të gatshëm dhe që duan që të fillojnë jetën normale, të jenë imun dhe mos të infektojnë dhe mos të kenë rrezik për të infektuar, ata janë të renditur siç e shihni edhe në radhën për të bërë testimin dhe për të marrë vaksinën më vonë, sepse të gjithë kemi një qëllim dhe një dëshirë të madhe të kalojmë sa më shpejt dhe mbase të shijojmë pak nga vjera e këtij viti. Ju lutem, personat e vaksinuar duhet apo jo, ata që e kanë kaluar COVID-19 duhet apo jo të vaksinohen? Ata duhet të vaksinohen, por kanë një, po që një diapazon kohë pritje dhe mbrojtje më shumë se sa të tjerat. Nga momenti kur e ka kaluar COVID-in dhe mëtutje, kalon 6 muaj ku ata ka një mbrojtje naturale ndaj infekcionit dhe prandaj ata të cilët e kanë kaluar janë më poshtë në listë, pra vinë më vonë se sa ata të cilët akoma nuk kanë një imunitet. Pra ata duhet ta marrin, por mbase në vjeshtën e këtij viti. Ja, pra sërish të kthehem në studio, drejt për drejt me doktor Selahedin Mehmetin dhe me Ajshe Krasniqin, motër medicinale, që të dy të kyçur në procesin e vaksinimit këtu në vendin tonë. Që të dy dëgjua doktoreshën nga Gjermania, kryetare Federatës së Mjekëve Shqiptar për Europë, e cila dha ca informacione, megjithëse aty këtu janë të njëjta me ato që i kanë edhe mjekët tanë, përveç konsumimit të aspirinit, do të thotë është dilemë për mua, edhe do të doja thjesht një mendim të juaj, në më pas ndoshta në një emision të ardhshëm me persona më jo më kompetent, po do të thotë më profesional në drejtim, infektolog, epidemiolog, e kështu me radhë, se me gjitha që jeni mjek përgjithshëm edhe motër medicinali. Doktor? Do shta këtu do të kishtë mund të japë informacione më të sakta në një kardiolog, apo hematolog, mirë, po si do të tjetë, por si pas rekomandimeve këtu të ne, më thonë, nuk duhet të jepet para prakisht, apo pas vaksinimit terapi antikoagulativ, ose aspirina që cekët. Vetëm atë që e cekën parës, vetëm se duhet të vazhdohet me terapin e regullt ato persona të cilët e kanë shembul si terapi të regullt, ose që ose pranojnë terapi. Po me gjithse mjek jam duket se theksoj për personat pa komplikime, pa problemet të këtida, do me thonë nëse unë vaksionohem, ashtu unë e kuptova, po në regullt. Jo, nuk sugjeroni, jo, mjekët ta në ende jo. Te ne nuk rekomandohet që të jepet si profilax. Si profilax, apo si prevenc për këto rastet cilat nuk kanë shembul terapi të regullt, aspirinën, apo terapi antikoagulativ. Edhe doktoresha tha se benefitet janë shumë më të mëdha se sa anët anësore, por një pyetje cilën e tha zonja, doktoresha, po do doja edhe nga ju përshikuesit më afer, apo ju ta kenë më të qartë, qka me ata persona që kanë kaluar COVID? Një këtë thonë se 6 muaj mund të presin, pastaj të vaksinohen. Si e komentoni ju këtu, mandej edhe pyqe e radhës pëse ju ti nuk u vaksinuat, më ne di, po jasë shofim, a do e shpërndani atë edhe me shikuesit e provitës? Të jem me sinqert, unë nuk jam e vaksinuar, mirë po e kam kaluar, dhe me thanë, infekcionin, po COVID-19, dhe për këtë arsyet, me thanë, kam imunitet natural, me thanë, ato e këmë bo marjen e gjakut, ku janë të treguar se kam antitruptat në organizëm, dhe me këtë rast këmë dashur që kolegët e mi të cilët nuk e kanë kaluar të jenë më të siguruar nga kjo vaksinimir, por nuk do të thotë se një kohë të shkurt nuk do të vaksinohem. Nga se edhe ashtu kanë përparësia ta që nuk e kanë kaluar COVID-19. Betëm ajo ka qenë arsye. Doktor? Të gjithë ato personat cilët kanë qenë pozitiv apo kanë qenë me shenja më të randa. O thonë, pas si ta kalojnë së mundjen, kanë imunitet natyror. Dhe ato, ose të kemi këshu që të kuptojnë shikusit, kanë antitrupë. Se më tash zdo kush e din se qëfar janë antitrupëta, që do tëtë kanë imunitet pas mbarimit të sëmundjes. Pra të asyje rekomanduat ashtu si cekje dhe doktoresha, që të pritet një periud kohore 6 muajsh, në ndërkohë të jepet përparësia atin e personat cilët nuk
nuk kanë qenë në kontakt apo nuk kanë qenë të infektuar. Vetëm edhe diçka deshta të ndërlidhem këtu. Gjithsesi unë tani. Persona të cilat kanë qenë në respirator, edhe që kanë qenë me gjendje shumë të rëndë, e kanë të kalu atë situatë apo atë gjendje, nuk preferohet të vaksinohen. Do të thonë është kontraindikacion që ato të vaksinohen me vaksinën kundër koronës. Nuk u jeni vaksinuar. Nuk jam vaksinuar ende për shkak se edhe ju jeni me atë trupta. Nëntor isha, domethënë pozitiv, edhe ende s'kan kalu 6 muaj. Pasi që të bëhen 6 muaj, jam regjistruar edhe pres normal. Çka me ata persona simptomatik të cilët shumë më vonë e kanë kuptuar se thjesht kanë antitrupta, por janë minimale? Edhe ato mund të vaksinohen, domethënë pa kur një farë problematikë. Nuk është shembull parakush që fillimisht të bëhet testimi për antitrupta që më pastaj të shkohet për vaksinim. Edhe ato që mund të kenë një titër të më të lartë antitruptave, mund lirisht të vaksinohen me vaksinën kundër koronës. Çka pas vaksinimit? Duhet presim 2 javë, 2-3 javë. Sa i vije 3 muaj, varësisht se cilja vaksina po jo. Por, është një pyetje ose një dilemë pas marrjes së dozës së parë. Zakonisht po thonë se kalohet lehtë pa kur farë simptoma, ndoshta një dhimbje. Je shumë e lehtë krahut, apo një tip sëmundjes mund të jetë. Nga përvoja e atyre, dini se secili prej neve ka kontakt me dikën jashtë vendit që janë vaksinuar më herët e kështu me radhë, thonë se marrja e dozës së dytë po jep disi më shumë titratë. Më shumë mos them efekte anësore, po thjesht ca shenja po thuaj se je smur me Covid. Si e sqaroni ju këtë, për shikuesit që lutem? Deshta të ceki më tënë ato reakcione cilat vetëm më janë të pritshme ose reakcione të padeshirueshme të themi në... Po, qka në pret? Shumë dhe thjeshme. Thonë, qfar në pret pas vaksinës e par ose dozës së dysh gjithësësi? Se gjithë shka po dëgjojmë, doktor? Ka, du më thonë, në vazhmërisje qfar vaksina jepet, diferenca në mes dozës e par dhe të dytës paka shumë dalon. Për shembull me AstraZeneca, duhet mund të vaksinohet me distancë kohore, doza e ditë mund të jepet, me distancë kohore prej 4 dhe në 12 muaj. 12 javë, më falni, prej 4 dhe në 12 javë. Kurse vaksina Sputnik V jepet pas 21 dit ose 3 javë, njët ashtu edhe vaksina Pfizer. Pritshmëria që të ketë një imunitet të mirë është pas dozës së parë, realisht pas 2 javë deri në 3 javë pas dozës së parë, për shkak se i duhet një periudhë kohore parafërsisht dikond 14 dit apo 2 javë organizmit të njeriut o sistemit imun që të prodhon imunitet apo antitrupta të mjaftushëm në këtë periudhë kohore. Për atë arsye dhe... E çka deri atëherë? A duhet mbrohemi? A duhet prapë të mos takohemi shumë me njerëz, të mbajmë ato rekomandime, të zbatojmë ato rekomandime si që janë mbajtja distancës, maskës, edhe për kundër faktit që jemi vaksinuar? Vetëm se po ndodh edhe pas vaksinës disi të doza e parë zakonisht ka personat të cilat më shumë lirohen, mirë po nuk do të thotë që duhet të lirohen pas dozës së parë, për shkak se imuniteti përfundimtar të themi miret me revaksinimin. Zakonisht ashtu kemi hasat problematik, do të thonë me marrjen e dozës së parë, ku kanë menduar se kanë fituar një imunitet dhe njëkohësisht ata janë infektuar. Do të thonë duhet ta bëjmë edhe një si apel të gjithë ata ata të cilët vaksinohen, me marrjen e dozës së parë të mos kenë atë lirinë, do të thonë të heqin maskat, do të thonë të mos bëjnë distancë apo të grupohen, mirë po duhet, do të thonë me marr ta dinë që me marrjen e dozës së dytë është ajo imuniteti, do të them, përfundimtar. Doktor ju ndërpreva, deshta të ndërlidhe me këtë kompletimi i vaksinimit është me dhënien e dozës së dytë. Do të thotë pas dhënies së dozës së dytë, më pritet që personat cilët janë të vaksinuar nuk do të infektohen. Mirë po, periuda kohore atë që e cekam pas dozës së parë, 2 javëshe, ose deri në dozën e ditë, unë di personat cilët janë infektuar dhe kam pas simptome pas 6 dite pas dozës së parë. Që do të thotë kjo periud kohore, por edhe pas kompletimit e vaksinimit, nuk do të thotë që ma ne duhet i heki maskat, të lirohemi plusisht,
përsëri ne duhet të mbajmë distancë sociale, të jemi të kujdesshëm në gjitha rekomandimet cilët i pen mbajtja e maskave, larja e duarve e kështu me radhë. Doktor, pas vaksinimit, do me thënë, kemi ca simptome edhe cilat ndoshta ashtu si që po thonë ata që janë vaksinuar me një temperaturë të lehtë, me ethe, mandje edhe me shenja si të vetëmundjes COVID-19. Ndoshta me emra generike mundemi t'i përmendmi. Terapia cilën për shembull që të mos na kap paniku nëse në orët e vona të natës pas vaksinimit na kap ndonjë temperaturë ose ndonjë alergji. Çfarë duhet të bëjmë përveç se të shkojmë te mjeku, po edhe tani është problem se nuk po mund mrim çdo herë kur kemi nevojë te mjeku. Ashtu. Dhe të tëtë, egzistojnë disa reakcione pos vaksinimit, të cilat reakcione edhe janë të pritshme. Edhe të pritshme dhe dojnë thojza normale, që mos nga ka paniku. Po, mos t'i quajmë si efekte ansore të rënda. Dihet, më thonë, pasi aplikimit mund të ketë një ndjenjë dhimbje të vendi ku aplikohet vakcina, ku i injektohet skuqje, kruarje edema për ajtje në vendin e aplikimit. Mirë po, disa, themi këshu, reakcione pak më të theksuara mund t'janë shembull një kokdhembje, një plokështia apo një lodhje e përgjithshme, dhimbje në muskuj, dhimbje në nyje. Në disa raste mund të paraqiten edhe foli për vaksinën AstraZeneca tash. Po po, se ju jeni tash momentalisht në ndikqyrje të AstraZeneca-s, po ngjashme të tjera. Shumë shpejt i kukua nga regjia më bëjmë dije duhet ka dalë të rëmbullaksoj. Do të thonë mund të ketë edhe ndonjë diare ose shembull jashtë ose ndonjë përgjumsi. Krit këto janë reaksione të cilat më janë të pritshme. Në qoftë se ndodh që të kemi temperaturë normal, temperaturë mbi 38.5, atëherë normal duhet të përdormi antiinflamatore apo paracetamol ose ibuprofen. Po, në disa raste tjera. Ku dhimbje kemi? Guxojmë analgetik apo jo? Mundet. Apo duhet konsultohemi para praktikës? Jo, mundet lirisht. Vetëm nuk preferohet që të pranohet terapia apo të merret diçka para se të vaksinohemi. Për shkak se mund ta humb pak a shumë apo mund ta ulë efektin e vaksinës. Në qoftë se kemi kohë disha ti them edhe disa informacione shumë të rëndësishme. Thoni, doktor, do ju lejoj juve deri minutat edhe njëherë deri sa ma bën regjia. Po, lirisht, vetëm se kjo ndoshta ndërlidhet edhe me ato rekomandimet që janë bënë nga Ministria e Shëndetësisë, do më thonë janë informacione për pacientët. Në qofë se ndodhë që të paraqiten simptome, për shembul të tipit pas aplikimit të vakcinës AstraZeneca, vështërsi në frymarrje ose munges të frymës, dhembje në gjoks, në krahror, në ajtje të këmbëve, këmbë të ftohta, dhe dhembje e vazhdueshme në bark, ose simptoma neurologike, që më tjetë për gjumësi kokdhembje të forta që nuk më ndërprejen këto, ose qërgullimet të pamërit, këto rastet duhet pa tjetër të paraqiten dhe të kërkohet ndihmë mjekësore. Zakonisht ku paraqiten te mjeku am, ndikon me shpejt apo ku, se besomni për doktor se s'kemi kohë tani, është kaos. E jo që duam që të mbar botën, po edhe ne është kaos, domethënë normal brenda ditës përderisa te mjeku am, brenda ditës. Mjeku tam duhet te mjeku am dhe më domethënë pasi të përfundoj orarin tin, atëherë normal te mjekët kujdestar. Në poliklinika i bia, po, eventualisht drejt në spital, në cilin spital, nuk e dim, gjitha janë COVID qendra. Po, në tetë shtatori, normali dhe në spitalit, tashmë vetëm më shumë qendra janë. A te COVID qendra duhet këta pacientë paraqiten eventualisht? Jo, fillimisht shembull në rastet më të lehta duhet të paraqiten në thamte mjeku, po flas për komplikime nëse s'kemi kohë eventualisht tash mos krijojmë panik, po eventualisht më intereson nëse një pacient ka komplikime nga aplikimi i AstraZeneca-s, qoftë edhe Sputnikut, cilën besoj se do e marrë edhe unë shumë shpejt edhe kolegët e mi se mezi stresim, ku drejtohemi përveç se te mjeku? Në urgjencë, edhe në kujdestarit. Rregull. Po. Ajshe, të rëmbullaksoj me juve si motër medicinale? E pasta e edhe krejt për fund mesajin, nëse... Parim dirit për ftesën, besoj kemi dha një mesaj dirit e qytetarët. Në dhana jo ishte, në gjithat qka lejtëm unë dhe doktor Selajdini. Më than të në një mundësi të vaksinohemi, ajo është.
Ajo është, po. Doktor, shfrytëzoni rastin derisa regjia më vën me shenjë se duhet ta përfundoj, po. Gjithë shikuesit të vaksinohemi për shkak se kjo është arma e vetme që të luftojmë sëmundjen e cila na ka kapluar që një vit e gjysmë. Ca persona më të rinë u vaksinuan me AstraZeneca, ndoshta edhe në vend, po gjithsesi në Serbi, eventualisht ata që nuk zgjedhin vaksinat, për shembull janë moshë më të re, kanë drejt apo jo paraqitën termin apo? Jo, apo si tani është rregulli që vetëm jo, më të moshatuari që ta dinë. Po, po. Te paraqitja te veçfaqja, domethënë te Ministrisë së Shëndetësisë, referencat janë vetëm të jenë mbi 60 vjet. Unë ju falenderoj që ishit këtu sonte me ne. Isqaruam ça dilema nga këndvështrimi një mjeku familjar përgjegjës në poliklinikën Qajri, i cili është aty apo jo për të mbikëqyrë momentalisht procesin e vaksinimit, edhe ju si motër medicinale, cila jeni aty aktive dhe besoj se i buzëqeshni atyre që janë në dilemë dhe disi spaku një bisedë pak më të afërt, se me të vërtetë është ndoshta pak stres se kemi të bëjmë një vaksin për cilën mundohemi. Po, nuk njofi, nuk e dim mirë. Faleminderit edhe një, faleminderit edhe për ju. Faleminderit për ju. Shikues të nderuar, kaq me këtë emision, unë shpresoj se do të shihemi sërish të hënën e ardhshme. E deri atëherë zbatoni rekomandimet e mjekëve dhe gjithsesi e na ndiqni edhe të hënën e ardhshme.